Se më uren kur unë kure nuk të desha për të lënduar. Pse ktheve dashurinë dhimbje kur zemrën time ta po ta besuar. Të kam kërkuar në çdo heshtje, në çdo rrugë ku di kur ecëm bashk, në çdo kënd që më kujton ty, në çdo natë kur gjumi nuk më zë. Pse më uren, çfarë bëra që të më shitje kaq lart? A ishte dashuria ime gabim, apo thjesht nuk isha ai që ti kërkoje? Unë të fala gjithçka që kisha, edhe kur vetëm beta paskje. Të mbrojta edhe kur ti më lëndove, të fala edhe kur ndo kërkove falje. Me përndava shumë pejteje, vetëm pak sinqeritet, pak dashuri, një fjalë që të më thoshte se ende kishte një vend për mua në zemrën tënde. Por ti zgjodhe heshtje, zgjodhe të largohesh e pa shpjegime, të lije pas kujtime me bukura dhe një zemër të mbushur me petje. Të kujtoj ende në mëngjes, kur dita sa po fillon, më vjen ndërmend zëri yt, buzëqeshja jote, mënyra si më shikoje. Dhe për një qast harroj se ti ke, derisa realiteti më zgjon përsëri, dhe më kujton se nuk je më pranë. Se më uren, a kam betur kaq pak nga ajo që ishi? A mund të fshihet një dashuri, vetëm sepse fundi nuk ishte i bukur? Unë nuk po kërkoj të kthesh, ndoshta edhe unë e kam kuptuar se disa njerëz duhen lënë të shkojnë, por doja vetëm të dihera. Pse u desh të më ureje, për të më nxjerr nga jeta jote? Nëse të kam lënduar, më beso, nuk ka qenë qëllimi im. Edhe unë kam gabuar, kam fjalë një fjalë që nuk duhej t'i thosha, kam heshtur kur duhej të flisja, kam kërkuar shumë kur ndoshta ti kishe nevojë vetëm për qetësi. Por dashuria ime ishte e vërtet, mund të ketë qenë e papërsosur, mund të ketë pasur gabime e lot, por nuk ishte dhe mjeshkuj. Dhe sot, kur rrugët tona janë ndarë, unë ende pyes veten, a më urën vërtet, apo po përpiqesh të më harosh? Duke qenë dashurin në urrejtje, sepse ndonjëherë urrejtja është vetëm një mos ke dhimbjes, një mënyrë për të mos pranuar. Se dikush e të mënon, mbas edhe ti më kujton ndonjëherë, kur je vetëm në dhomën tënde, kur dëgjon një këngë që dikur e dëgjonim bashkë. Kur kalon në një vend ku kemi qenë, ose kur dikush të pët për mua, dhe ti bën sikur nuk të intereson. Por unë nuk do të detyroj të më kujtosh, as të më falësh, nëse zemra jote ka zgjedhur të më haroj, do ta pranoj.
edhe pse më vën. Vetëm një gjë doa ta dish, unë nuk të kam urryer kur, edhe kur më the fjalë të rënda, edhe kur më mbyle derën, edhe kur më bëre të ndjesha sikur nuk kisha vlejtur asgjë për ty. Unë përsëri gjeta një arsye për të falur, sepse kështu ishte dashuria ime për ty. Nuk dinte të largohej me urrejtje, nuk dinte të hak me rej, nuk dinte të kthente dhimbjen me të njëjtën dhimbje. Tani po mësoj të jetoj pa ty, po mësoj të mos pres më mesazhin tënd, të mos kontrolloj telefonin natën, Të mos kërkoj fytyrën tënde në turma, të mos mendoj se çdo makinë që kalon mund të jetë ti. po mësoj të busjesh përsëri, edhe pse zemra ime ende mban shenjën tënde, edhe ndoshta një ditë do të kaloj pranë teje pa u dritur, pa më ardhur ndërmend e gjithë e kaluara. Ndoshta një ditë të emrit nuk do të më dhen më, por sot ende më dhen. Dhe prandaj të pyes për herë të fundit, pse më urren? Nëse nuk më deshe, pse më bëre të besoja se do të qëndroje? Nëse nuk isha i rëndësishëm, pse më dhe aq shumë kujtime? Nëse gjithçka mbaroi, pse zemra ime ende kërkon një përgjigje? Ndoshta nuk do ta marrë kur atë përgjigje.